Përgjigje jo nuk e kam lexuar. Përgjigje jo nuk e di. Ne kishim këtë përshtypje dhe nuk kishte një strukturë solide ose të konsoliduar komande që dikush domethënë të ishte në nivel të lartë në Prishtinë dhe që të jepte urdhra të cilat më pas do të çonin në veprimet ose në operacione të caktuara në terren për zonat operative. Komandantët e zonave operative kishin autonomi të konsiderueshme dhe ekzistonte vullneti i tyre për të vepruar me kokën e tyre kur ata të mendonin të përshtatshme. Domethënë, nuk kishte një zinxhir të konsoliduar komande në kuptimin e koordinimit të autoritetit të drejt për drejt komandës, siç e kuptojmë ato në ushtrinë perëndimore. Nuk kishte kompetencë, nuk kishte autoritet hashimtare për ta bërë këtë gjë në atë kohë. Sepse në ato ditë, pra pas tërheqjes së serbëve, të forcave serbe, UÇK-ja ishte në mes në situatës ku duhej që të realizonin sipërmarrjet dhe premtimet që i kishin dhënë Fori së bashku me generalin Jackson. Po, besoj që ai ishte identifikuar në raportime publike si udhëheqësja të ashtu quajturës drejtori politike UÇK-s. Nuk mendoj që në atë kohë kishim njohuri të shumta apo informacione lidhur me zhvillimin e UÇK-s. Dhe kjo deri në gjatë vitit 1988 dhe fillim të vitit 1999. Nuk e dija. Kohën kur jemi takuar me zotën Thashin në Mons, ai nuk besoj që ai ishte identifikuar si një person apo udhëheqës apo komandant i shtabit të përgjithshëm. Ai ishte identifikuar si një udhëheqës dhe po citoj i drejtorisë politike të UÇK-s, që do të ishte diçka e ndarë natyrisht nga shtabi i përgjithshëm.